Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se Banka e Shqipërisë nuk mund t'ia dalë vetëm në objektivin e saj për të siguruar një ekonomi dinamike, me prodhim e konsum në rritje. Sipas ekonomistit Arben Malaj, qeveria duhet të fillojë investimet e planifikuara për të injektuar kështu paratë duhura në ekonomi. Paratë parashikuara për të harxhuar në ekonomi duhet të harxhohen në mënyrë harmonike dhe jo spostohen në periudha ose të fokusohen në periudha të shkurtra. Dhe mbi të gjitha duhet parë pasaj ndikimin që ka vetë investitori privat dhe konsumatori privat individual në ekonominë e një vendi, ku këtu pasaj, sipas të gjitha ngjasave dhe pas gjitha shumë e vëndet tjera, në përreqmërit e tyre ndikon pasaj në ambjendit politik dhe shoqërori një vëndi. Banka e Shqipërisë si pas ti e ka luajtur rolin e saj në këtë drejtim, për mbeten ende hapsira për të nxitur kredin. Kemi pak rezerva për të ulur akoma më shumë koston e paras, por duke patur se rritja kredis ka që në terma shumë të vogla dhe gati dhe negative, kemi shumë hapsira për të parë se si duhet gjallërua kreditimi ekonomisë. Këshilla që japin ekspertët është që nëse realisht kemi pas probleme me kredit e këshia, duhet që gojmë regula specifike për ata sektor të ekonomisë ku nivelli kredive të këshia është me imbath, nësa për sektor të tjerë duhet këtë më shumë fleksibilitet për të ushqyë kreditimin ekonomisë. Në kushtet e një konsumi të dobët në vend, por njëkohësisht edhe të një tregtie që varet shumë nga tregu europian, i cili po përballet tashmë me deflacion, rreziku për të kaluar në çmime negative dhe në vendin tonë mbetet i lartë. Deflacioni për ekonomistët është më i rrezikshëm se inflacioni për tre arsye. Ekspertët e konsiderojnë deflacionin një rrezik aktualisht, një rrezik më të madh se sa inflacioni, për tre arsye kryesore, sepse ulja e çmimeve rritë prishmërin e njëzve për ullet të mëtejshme dhe ata nuk konsumojnë, që ka të bëj që ndimojnë negativisht ekonomin që të shkojnë në një inflacion deri negativ. E dyta ka të bëj me faktin që një inflacion e ullet ja kufizon mundësit bankës qëndrore që nërmjet politikave të saja ta ndimoj ekonomin gjallërohet, nuk ka ku ta ullit më. E treta, një deflacion pasaj i bën më të vështira shlyet e borxhet. Çmimet e ulta në pamje të parë shihen mirë nga blerësit, por ato mund të kthehen në një bombë ekonomike për vendin, pasi ulet prodhimi dhe investimet dhe njëkohësisht edhe zhvillimi i ekonomisë.